normalisht taman për me plëcu atë shotën 100% që është në pas një familje, dikon në kra, dikon që ja blenë në të ndrejten. Unë zakonisht jam person shumë i hareshëm edhe gjithë ditë që unë anëgjash e gjithë mëngjesit, po kam full energji dhe disponim. Nuk e di kam bjen. Shotën e nërvën, me jo energji. Unë kam po të venja tje. Sigurisht që edhe unë e di mu bo nërvaz. Zakonisht njerë të qeshur gjithmonë, jo gjithmonë janë të lumëtër. Edhe unë e kam ato paknatësit e mija, ato mërzit e mija që unë bojnë. Unë i keqë, po unë gjithmonë para njerëzve këmë qefë më dokë shumë person hepë, shumë i disponullë. Së këmë qefë edhe njerëz mi mërzit me hallet e mija, me problemet e mija, se cili ka problemet e veta. Kështu që normalisht edhe une, qartë nga ka njerë. Po, une në fillim e thash një hyrje, para se me kur isha duke të prezentu, thash që njët, ndoshta si tip, okej, okay, kushton rëndësi dukjes, thash e sa ku më hirët me fitness, por e të rëgën një andë vrashdër, e shojnë shotën që është mjaft gjak nëzit, reagon, ashpër, po nga njerë e shojnë që shfaq një andë të butë. Shota e vërtet që është. Tregove që jo gjëherë kur një person qesh është i lumtur. Sa është e përmbushur në shota sot? Unë më të thon drejt. Sa është e lumtur ndoshta apo 1 deri në 10 për shembull. Shiko, lumturia nuk ka skaj, normalisht edhe disa sene të tjera më morën jetën time atë më bojnë atë lumturinë 100%. Po unë si shota që jam, si një vajzë beqare, unë jam mjaft e lumtur. Qëllimet i ku marrit një jetë të mija, sigurisht që unë kam shumë sene për të bërë, po ato që një femën e moshës teme do të mi pasë, unë e falimderi Zotit i ku marrit. Kështu që ta shpresim për sene të reja. Qka, edhe, po, hajt, qka e përmbush shoten? Po, qa e përmbush? Hajde, të regana. Ka plët sene që përmbushin mua, që Zotit unë familjen e kam mirë, vetë jo mirë me shëndet, i rivetit gati shumë. Normalisht taman për me plëcu atë shotën 100% që është në pas një familje, dikon në kra, dikon që ja blenë në të ndrejten. A më ndonë që është një vajshëm, një partner një jetën e shotës? Sigurisht një femen arritën deri dikun karierë, sigurisht që është shumë nevojshme me pas dikon në brapa vetit. Por një kërësisht edhe vështirë për me gjithë një person të durë, kur ke arritë ka të shumë në, përmënaj, je përkushtu atë shumë karierë, vetës, mendon që është edhe vështirë ndoshta? Jo vështirë, po shumë vështirë është. Mu më thojnë zakonisht është një emë, mu më thojnë që në timet tona të mirat edhe nuk pe gjeni djallë. A i bjen që lypë shota shumë? Jo që lypi, më thënë drejtën nuk është që lypi, nuk jam ti, po nështë askarë për soni durë, kjo nuk më varet për mje. Zotë që e sjellë momentin kur ti nuk e pretë, unë e thjeshtë kom qef me gjithë dikon që më donë kështë si që janë. Unë nuk moj me ndryshu në këtë ko karakterin të janë. Do më ndashtë kësho me të mira dhe me të këshia të... Këshia s'kam, po. A, të këshia nuk o. Për çka të kritikojnë do shta njerëzit? Se ta shihim këti lafi. Për çka të kritikojnë ma shumë? Do shta për atë që reagon shpejt? A je person që e thu fjallën e fundit parën, a jo? Se unë e jëmë, për shambull, unë e thonë fjallën e fundit parët, po i bipi shumë shumë shpejt. Zakonisht, njerët kështu që ka njerë fjallën e fundit e thonë të parën, këta e njerët sinqertë dhe nuk i ndurojnë për drejtësit. Zakonisht njerët dhe sinqertë janë më të ngutë shumë. Unë jam, është të vërtet, do me thonë, vetëm e meta e karakterit e më është, unë jam shumë ngutë shme.